Le Diana Prenga ka publikuar ditën e sotme një foto në profilin e saj Le Diana Fitness. Madje shpreha që ajo tregon është kur më thonë mos posto më për fitness, por do psohu vet njëherë, ndërkohë unë. Ajo ka postuar një foto të sajën e cila duket me forma trupore mjaft të mira, madje me këtë foto I ka mbyllur njëherë mirë gojën të gjithë fansave të saj, të cilët mendojnë se Le Diana. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ende nuk ka arritur format trupore të cilat ajo ka dashur gjithmonë. Mund të themi se ajo është dobësuar dhe mund të ketë shkuar në peshën ideale që Le Diana ka dashur për trupin e saj. Thank you.